Qoftë lëvduar Jezu Krishti. Përshëndetje dëgjues të dashur, përshëndetje të gjithëve ju që e përcjellni Radio Marinë përmes adresës së internetit www.radiomaria.al. Ju që jetoni në Zvicër, keni mundësi të ndihmoni Radio Marinë duke thirrur në numrin 0900 1 2 3 4 1 1. Ju ftoj të gjithë ju që e keni marrë këtë porosi nga unë, që t'i njoftoni edhe të gjithë të afërmit tuaj, të cilët duke thirrur në numrin 0900 1 2 3 4 1 1 kanë mundësi me 5 franga ta ndihmojnë Radio Marinë. Këtë ndihmë e pres prej të gjithë juve një herë në muaj që ta ndihmojmë përhapjen e kësaj vepre të Zotit. Por ju në Zvicër keni mundësi që ta ndihmoni Radio Marinë edhe duke dhënë dhuratën tuaj në numrin e llogarisë. Credit Suisse, Radio Maria, IBAN, dy pika, Ç, 18, 04, 83, 50, 36, 11, 73, 1001. Konto, 36, 11, 73, 10, 1. Duke ju premtuar lutjen e vazhdueshme për çdo ditë në Rozarin e Shenjtë dhe një herë në javë ofrimin e Meshës së Shenjtë për të gjithë ju, si edhe duke ju falënderuar për këtë ndihmë të cilën ia bëni përparimit të veprës së Zotit, ju përshëndes të gjithëve, qoftë lëvduar Jezu Krishti.